Përshëndetje dhe mirë se vini në World Update, do t'jeni me mua Sali Doçin për gjatë minutave në vijim për të parë disa nga zhvillimet kryesore se I përket luftës që po zhvillohet në lindjen e mesme mes Izraelit dhe grupit militant palestinez Hamas. Një ditë më parë Izraeli kreu një sulm drejt Libanit jugor duke lënë vrar një prej liderëve kryesor të grupit militant libanez Hezbollah. Të njëjtën lëvizje Tel Aviv ka bërë edhe ditën e sotme duke sulmuar sërish Libanin jugor dhe duke lënë vrar një tjetër lider të rëndësishëm të Hezbollah, bëhet fjalë pikërisht për komandantin e forcave aerore Ali Hussein Bargji, I cili u vra pikërisht në Libanin jugor. Ky është një zhvillim I minutave të fundit dhe sigurisht që mediat ndërkombëtare kanë sjellë edhe disa pamje të ndryshme, kanë qenë llogari në rrjetin social X që kanë treguar edhe pamje të vendodhjes së këtij sulmi ku Izraeli vrau liderin e dytë të Hezbollah në pak ditë, pra brenda 2 ditëve. Një tjetër video tregon edhe momentin e këtij sulmi, disa sekuenca të cilat vijnë menjëherë pasi makina e komandantit të forcave aerore të Hezbollahut është goditur nëpërmjet raketave izraelite të cilët kanë targetuar, siç thash edhe më parë, jugun e Libanit. Komandanti I forcave aerore të grupit Hezbollah, I cili ndroi ditën e sotme, ka qenë një ndër liderët kryesor të Libanit, I cili është përdorur pikërisht për të kryer edhe sulmet në pikën kufitare me Izraelin. Ai ka urdhëruar 10 sulma aerore, të cilët kanë detyruar me mira banor në Izraelin verior që të zhvendosen për shkak të kushteve të sigurisë si pasojë e bombardimeve që Libani po kryen ndaj Izraelit sa I përket luftës së nisur pikërisht edhe me Hamasin. Për gjatë 24 orëve të fundit betejë është intensifikuar edhe në rripin e Gazës ku Ministria Palestineze e Shëndetësisë e kontrolluar nga Hamas thotë se për gjatë 24 orëve të fundit kanë humbur jetën në total 126 persona në rripin e Gazës. Sulmet janë fokusuar në veri në jug, por gjithashtu edhe në qendër të klavës palestineze dhe sipas Institutit për Studimet e Luftës, por edhe deklaratave të ushtrisë izraelite, 40 antarë të grupit militant palestinez Hamas janë eliminuar në qytetin jugor Kanjonis, ndërsa zyrtarë të milicisë Hamas tregojnë se në qendër të rripit Gazës, Izraeli ka kryer një sulm ndaj një spitali duke lënë të vrarë të paktën 57 persona. 24 orësh I fundit nuk ka qenë një 24 orësh I lehtë edhe për Izraelin, pasi si pasoi luftimeve që janë kryer në të gjithë rripin e Gazës, Tel Avivi ka humbur 9 ushtar duke çuar në total numrin e ushtarëve të humbur që prej nisjes së luftës toksore në 185 sipas asaj që raporton Times of Israel. Janë këto disa nga detajet më të fundit që vinë sa I përket zhvillimeve edhe në terren. Për të vjuar më tej me vizitën kryesore të ditës së sotme pikërisht në Izrael, është sekretari amerikan I shtetit Anthony Blinken, I cili ka mbajtur një takim me kryeministrin izraelit Benjamin Netanyahu nëpërmjet një statusi në rrjetin social X. Blinken shkruan se në këtë takim ka riafirmuar mbështetjen e Shteteve të Bashkuara të Amerikës për Izraelin sa I përket të drejtës që ai ka për të mbrojtur dhe për të parandaluar një tjetër sulm, njësoj si ai që ndodhi në 7 tetor. Blinken gjithashtu ka treguar se Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë të shqetësuar mbi rolin e Izraelit në këtë betejë dhe mbrojtjen e civilëve, duke dhënë të njëjtën këshill edhe në vizitën e tij të katërt që po kryen pikërisht në Tel Aviv. Më herët për gjatë ditës ka qenë sekretari amerikan I shtetit Anthony Blinken, ai I cili arriti që të takojë edhe me presidentin e Izraelit, ku për gjatë bisedës që ata të dy kanë pasur, presidenti Izraelit Isaac Herzog ka deklaruar para Blinken se vendimi që ka marrë Afrika e Jugut për të dërguar përpara gjykatës ndërkombëtare të drejtësisë Tel Avivin këtë javë sa I përket sulmeve që janë kryer ndaj civilëve në Gaza dhe duke akuzuar ato për gjenocid është një vendim tërësisht I pakuptueshëm dhe një vendim I cili nuk do duhet merret për bazë për të vjuar me të tjera informacione. Lufta duket se ka një impakt shumë gjerë pikërisht edhe në Izrael dhe kjo lidhet tërsisht me faktin e 7 tetorit pasi disa pengje të cilët u morën nga grupi militant palestinez Hamas nuk janë liruar ende. Një video e publikuar së fundmi në mediat ndërkombëtare tregon 10 qytetarë izraelitë të cilët janë mbledhur pikërisht në pikëlimin kufitar Kerem Shalom, I cili ndodhet si një pikëlim kufitar që I ka mundësuar izraelitë të kalojnë ndihmë humanitare drejt Gazës pas sugjerimeve ndërkombëtare. Këta qytetarë protestojnë duke thënë se Tel Avivi nuk do duhet më të jap ndihmë humanitare për qytetarët palestinez, pra shkosa familjarët e tyre nuk po lirohen nga Hamas. Sipas dënave, Izraeli thotë se janë 123 persona që kanë mbetur ende të pagjetur pasi u rrëmbyen dhe u dërguan në Gaza gjatë sulmeve të 7 tetorit. Izraeli thotë se 27 prej këtyre pengjeve besohet se kanë humbur jetën. Ndërkohë Hamas vjen të përdorë sërish pengjet e pambrojtura duke publikuar një video të 4 prej tyre dhe duke I bërë presion Izraelit se tani më është koha që palët ulën sërish për një tjetër armë pushim pasi Hamas nuk po përballon dot sulmin Izraelit. Ishte kjo gjithçka e përgatitur për këtë hapësirë të World Update. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj, së bashku do të shihemi sërish nesër për më të rëndë të fundit nga konfliktet më të nxehta globale.